Nga 18 operacione në 3 raste nuk kanë mbijetuar pacientët. Këto raste janë cilësuar si të dyshimta pas kryerjes së operacioneve. E si të dyshimte ka cilësuar edhe vdekjen e nipit të tij, ish deputeti Gëzim Kelmendi. Në një intervistë për Tribuna Channel, Kelmendi ka shprehur shqetësimin e tij në lidhje me vdekjen e nipit të tij, por të cilin thotë se ka ndëruar jetë si pasojë mungesës së sallës së operimit. Unë jam dëshmitari më produktiv që mujë mindimu qdo institucioni jetu sonë Kosovë nga se vete kam kry specializimin që këm ka dhe vete di problemet. Por fatkeqësisht politika, nuk politika Ministrisë Shëndetësisë, politikës kosovare dhe vetu hetës të që këm kësë nuk i ka interesuar problemet të qytetarëve apo pacientëve, por ju interesuar problemet personale. Ata kanë problem si të përfitojnë personalisht dhe jo të përfitojnë qytetari Kosovës. Rastet e vdekjeve kanë ngritur shqetësim edhe në QKU, me që rast drejtori kësaj klinike, Cur Gjocaj, ka vendosur që përmes komisioneve të formuara nga QKU, lidhur me këtë çështje të bëhen hulumtimet e detajuara të bazuara në raportet profesionale përkatëse. U vendos që përmes komisioneve të formuara nga QKUK, lidhur me këtë çështje, të bëhen hulumtimet e detajuara të bazuara në raportet profesionale përkatëse. Pas kryerjes së punës së komisioneve profesionale lidhur me çështjen, QKUK do të dalë me konstatimin përfundimtar. Udhëheqësi i divizionit për komunikime publik i Ministrisë së Shëndetësisë në lidhje me këtë çështje ka thënë: edhe Ministria është informuar nga Drejtoria e SSKUK-s për masat që pëndërmarrin komisionet e ngritura profesionale për analizën e rasteve për të nxjerrë një raport profesional në lidhje me rastet e fundit. E në lidhje me këto raste nuk është iniciuar ndonjë rast në policinë e Kosovës. Këtë e konfirmon edhe zëdhënësi i policisë së Kosovës, Daud Hoxha. Ju njoftoj se deri në këtë fazë në policinë e Kosovës nuk është raportuar ndonjë rast i tillë. Por derisa policia nuk është e njoftuar, prokuroria ka filluar hetimet. Ekrem Lutfiu nga prokuroria e shtetit ka thënë se tashmë hetimet kanë filluar.